Me fragmente të shkëputura nga letrat që Pjetër Arbnori ka shkruar gjatë kohës që ka qenë i burgosur, ka nisur dje në Shkodër një veprimtari përkujtimore për politikanin dhe shkrimtarin e njohur. Pjetër Arbnori është cilësuar si Mandela e Shqipërisë dhe mban titullin e lartë nderi i kombit. Nga ana tjetër ka qenë aktori Wilson Ukseni, i cili ka përcjell për të pranishmit veprën që la pas Pjetër Arbnori. Vemrat e tij ishin njart, konkret, i prekshëm edhe i drejtë. Drejtësia për të ishte gjithçka. Drejtësia për të ishte etalon, ai ishte erudit, ai ishte një elit. Ai ishte një burr fisnik. Ai ishte gjithçka për një kom shqiptar i cili pak e ka vlerësuar nga sa duhet ta vlerësoj. Pjetër Arbnori është një nga figurat më të shquara të rezistencës antikomuniste. Në vitin 1962 ai u dënua me vdekje, por më pas dënimi i tij u shndrua me burgim 28 vjeçar. Burreli ishte vendi ku ai vuajti dënimin. Pas lirimit nga burgu, ai u lidh më njëherë me Lëvizjen Demokratike dhe shërbeu si deputet i saj për 5 legjislatura.